Nga heqja e cigares tek vendosja e syzeve, 10 gjërat që duhet të bëni për një shëndet më të mirë të syve. Problemet me shikimin e më e keqja humbja shikimit është një problem madhor që ndërpret ciklin normal të jetës së përditshme. 93 milion të rritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë në rrezik më të lartë për humbje të shikimit. Faktorët janë të shumtë, nga ekspozimi tepër për para pajisjeve elektronike, tek dieta ushqimore, kujdesi për sytë, përdorimi i syzeve e të tjerë. Por nëse e keni ndar mendjen që t'i jepni prioritet shëndetit të syve, ka disa gjëra të thjeshta që mund t'i bëni çdo ditë për t'i kthyer më pas në strategji të kujdesit ndaj syve. Praktikoni sa më shumë dhe do të shihni rezultatet e dëshiruara. Vendosni syze dielli, bëni shkëputje her pas here nga pajisjet elektronike, shkëputuni nga leximi librave për disa minuta, lëvizni trupin, bëni ushtrime, dilni jashtë në natyrë, mos pini cigare, ushqeuni shëndetshëm dhe hani vakte të balancuara, mos i fërkoni sytë, lani shpesh duart, hiqni grimin,